si pres me ti pasyt, me ta putorën e put, me përkun me një na. Përshëndetje goca, ja ku jemi nga data 9 janar 2026 dhe unë kam marrë lajmin më të bukur ndonjëherë, siç e keni lexuar tashmë nga titulli i vlogut, që së shpejti pres bëhet mami. Është lajmi më i bukur që kam marrë për vitin 2026, besoj. Kam edhe shumë lajme tjera të mira që më kanë ndodhur deri tani, por shpresoj që mbas këtij lajmet ketë vetëm gjëra të bukura. Jam shumë e lumtur edhe nuk e kam hapur kamerën fare, se e kam marrë vesh në një mënyrë shumë rastësore, nuk e prisja. Në datën 7 janar 2026, unë duke ikur për punë, që dini ju që jetoni në Gjermani, pjesa e fillimit janarit ka qenë një tmerr vërtet për borën dhe për ngricat. Dhe ishte bërë ngric, kishte ngrirë përpara punës, nuk e pash dhe siç dola nga makina, isha me një shoqe, rëshkita edhe e vrava këmbën përsëri. Se vetëm një muaj është që ka kaluar nga hera e fundit që u rrëzova dhe u vra akoma më keq. Shkova në spital, erdhi më mori ambulanca në fakt të puna dhe kur shkova në spital më lanë diku të 3 orë ndoshta, nuk kishte mjek ortoped turni 3 dhe duhet prisja turnin e mëngjesit. Vizitat në urgjencë fillonin në orën 9, ndoshta nga që unë nuk e kisha aq keq, ndihmën e parë ma kishte dhënë ambulanca, thjesht mbulen me një karrige me rrota dhe më lanë aty që të prisja mjekun. Kur shkoi ora 8:30, erdhi doktori edhe po më tregonte, domethënë, ndërkohë analizat më kishin marrë që mëngjes. Dhe doktori po më tregonte që do bëjmë këtë, do bëjmë atë, për grafi, për rezonancë, për kështu gjëra, sepse kam bajt të endur goxha. Dhe në moment më pyet që mos jesh të xane dhe i thash jo, i thash nuk jam. Pastaj, siç e thash me një siguri shumë të madhe që nuk jam, i thash e di si është problemi, thash unë nuk kam bërë test sepse unë jam me vezore policistike edhe kam gjithmonë vonesa cikli, por kam vonesë cikli për momentin. Më tha okay, tha atëherë bëjmë një analizë, më tha mua që ta vërtetojmë përpara se të fusem te grafia. Dhe më nxorën jashtë edhe pastaj aty vetëm pash që u mblodhën disa mjek edhe infermier dhe po diskutonin në gjermanisht, por nuk po kuptoja gjë te dhoma e grafisë dhe po mendoja që diskutonin diçka tjetër ose ishte mbledhja e turnit. Por ata ishin duke diskutuar për mua në fakt, sepse aty e kuptova që tha nuk flet gjermanisht, flet vetëm anglisht, e kuptova pak a shumë që po thoshte test shtatzanie, por mendova se ishte pjesa që po më bënin testin, edhe po flistin për pacientët që po ndroi ndonjë turn ndonjë gjë dhe po flistin për pacientët që kishin urgjencë. Dhe nuk e mora fare kështu sikur nuk e di, kisha një mendim që nuk kisha fare mendim që isha shtatzane. Edhe siç isha aty, erdhi kalove ajo mjekja me mjekun që fola, edhe i thash asaj mjekës që kur do ta bëj grafin, do vonoj dhe shumë. Edhe ajo në moment erdhi edhe më tha që shiko, tha se kam një lajm për ty, nuk e di se sa i gëzuar ose jo, tha do jetë, tha po urime se je shtatzane. Nuk e kuptova në atë moment, nuk e di pse u bllokova komplet, edhe i thash si, tha je shtatzane, tha urime, edhe më mbushën syt me lot, pastaj nuk po dridhesha komplet nga emocioni, akoma kur e kujtoj dridhem. Edhe thash okay, thash kisha menduar ta bëja ndryshe këtë vlogun, tregoja testet që kisha bërë që nga hera e fundit që ndodhi problemi që unë nuk dua ta përmend më, kush e ka parë vlogun, një ndër vlogjet më përpara këtij, besoj se e din. Kam bërë teste, kisha bërë pothuajse çdo muaj bëja 2-3 teste, por asnjë rezultat. Edhe i kisha kapur gjitha këto testet me video që tregoja se sa isha munduar për këtë pjesën. Por, ja që ndodhi atëherë kur nuk e prita, pastaj nga vëmendja te këmba, u kthye vëmendja mos kam vrar bebin te barku kur rrësova. Po fatmirësisht Zotit, jo. Më falni ju gjithëve që nuk ju kam thënë ende, po ndonjëherë kur ndodh diçka jo shumë e mirë,
je pak skeptike ta ndash ose jo si lajm. Pastaj nuk e di, unë nuk besoj shumë të këto që nuk duhet thënë. Mendoj se duhet thënë, por mendoj deri në momentin që të paktën do kem takimin te ginekologu. Takimin do ta kem me 15 janar. E kam lënë në këtë datë sepse kishte edhe direkt datat në datën 7 e mora vesh, kishte direkt në datën 8, por ishin terminet gjatë ditëve, gjatë paradites dhe burri është në punë, unë me këmbën e smur vetëm nuk i ke dot, kështu që e vetme variant ishte ditën e mërkurë, mbas dite nga ora 5. Gjithashtu do ju marr me vete edhe aty. Sot kam marrë edhe një tjetër super lajm. Vllajtja doli më në fund viza për këtu në Gjermani, edhe jam shumë e lumtur edhe për këtë pjesë. Pastaj babi mbaroi gjithçka me sukses, operimin, ndërkohë sot po kthehet për Durrës, ka fluturimin rreth orës 10 darkës. Dhe nuk e di domethënë, po inshallah shpresoj që ky vit jetë viti i lajmeve të mira dhe mos ketë asnjë lloj probleme dhe unë të vlogun ta postoj sa më shpejt. Gjithashtu vajta direkt në farmaci edhe mora vitaminat, ndërpreva gjitha ilaçet që pija, nuk doja të merrja asnjë vitamin, asnjë ilaç pa këshillimin e doktorit. Ndoshta vitaminat nuk bëjnë dëm, por fundja fare unë më marr kompleksin e vitaminave që është Kastile për shtatzanin, edhe mendova që nuk duhet ta përzjej, më mirë të pi vetëm këtë, mos krijoj një bidoz. Prit t'ja tregoj se po përdor. Atëherë për pjesën e vitaminave, unë po përdor Femibion Nishin, ky përdoret nga java e parë deri në javën e 12, ka kushtuar 39.500. Besoj se në Shqipëri kushton akoma më shumë, po ky i ka të gjitha vitaminat. Për t'ja tregoj, besoj është e fokusuar. Dhe besoj se ky do më ndihmoj që bebit tim mos t'i mungoj asnjë vitamin. Jam munduar këto ditë edhe kam ndryshuar shumë mënyrën e ushqimit tim, sepse tani nuk ushqehem më vetëm për vete, po normale që bebi merr çdo ushqim që unë kam. Problemet e vetme që unë kam, unë në fakt kam dashur të bëj një test me 31 dhjetor. Por pastaj nuk e di, më kalovi mori rutina e festës edhe në datën 1 janar ishin gjitha mbyllur. Në datën 2 janar unë kisha dhimbje barku, kisha fiksi dhimbje cikli dhe mendova, thash nuk jam sepse pres ciklin. Edhe kështu që goca, kur keni dhimbje cikli dhe dyshoni që mund t'jeni, mos e merrni që nuk jeni. Sepse ishte një ndër shenjat, mendoj, shtatzanis, një ndër shenjat e hershme. Nuk kam asnjë lloj problemi tjetër, faleminderit Zotit, nuk kam as të vjella, nuk kam asnjë lloj problemi tjetër. Thjesht këto dhimbjet e barkut janë shumë pak sekonda, mund të janë 3-4 sekonda dhe janë më shumë në momentet që çohem nga krevati, ulem krevat, çohem nga divani, ulem divan, ose kur filloj lodhem. Gjithsesi, kaq t'ju them për sot, edhe tani ta mbyll videon, edhe të vazhdoj të filmoj për vlogun e radhës. Shifemi te pjesa tjetër që do postoj, ndoshta nga data 15 mund ta hap prap këtë vlogun. Ciao! Mirëmëngjes goca, sot është data 10 janar edhe unë ngrita mëngjes dhe thash ti ke të bëj një kontroll ke spitali, me që vizitën te ginekologu e kam deri të mërkurën edhe nuk po mpritej. Edhe shkova te spitali, siç e pat nga video. Ajo që më kontrolloi ginekologja më tha nuk shoh qese embrione, edhe nuk shoh embrion. Tani tha ose nga që ti me PCOS dhe llogaritja e ciklit nuk llogaritet nga embrione dhe mund t'jesh më e vogël se sa ç'kuptohet nga cikli, ose është në një shtatzani jashtë mitra. Jam rrezitur shumë edhe uroj që mos t'jetë kjo e dyta, uroj që thjesht t'jetë pak më i vogël,
Tani përpres burrin këtu, jam ullur në kafe, edhe nuk më rrihet fare, ndërkohë janë një tavolinë këtu që po bëjnë shumë zhurmë, vetëm qeshin, jam pleq. Nuk po vjen fare në ato qetësim time. Edhe thash ta hapja pak kamerën që këto video të ngelen këtu te YouTube, edhe nëse do postohet ndonjëherë kjo video, pse jo ti kem këtu këto videot. Tani është stres deri në momentin që do kem vizitën te ginekologu, nuk e di çfarë mund të bëj. Po të shohim nëse çdo gjë do shkojë siç duhet, të shohim nëse baby është mirë. Ajo tha deri të mërkurën, besoj tha që te ginekologu do të dalë vizita nëse embrioni është atë do dalë. Se di, nuk e di fare, po jam mërzitur aq shumë. Thjesht nuk dua të mërzitem, se nuk dua, nëse është e vërtet që kjo shtatzani po ndodh, nuk dua që të mërzitem prej bebit. Edhe këto janë vështirësitë e çdo femre, mendoj. Do marrë dhe ajo më bëri ndërkohë më bëri 2 teste, të dyja dolën pozitive, po mendoj të marrë edhe nga ato Clear Blue, sepse në fakt ajo Clear Blue-ja mua më doli 1-2, nuk më doli 3-4, edhe 1-2 sa ajo konceptohet që je në javën e 3 ose në javën e 4. Ti vërteta sipas ciklit del në javën e 6, po sipas testit del në javën e 4 maksimumi. Tani do e marrë një ta bëj ditën e diel, edhe të shoh nëse kanë ndryshuar nga 1-2 te 3-4. Do marrë edhe 2, ndoshta deri te 3, derisa ti ke te ginekologu, nuk e di. Ky lokali që ka lokal më të zhurmshëm se ky, nuk kam parë kur këtu në Gjermani, që ka vetëm me pleq, edhe janë mbledhur gjithë grupet, edhe të gjithë bëjnë zhurmë, bëjnë muhabet me njëri tjetrin, nuk e kuptoj fare. Tani po e mbyll kamerën edhe shifemi pak më vonë. Përshëndetje goca, ja ku jemi nga data 11 janar, sot është ora 6 e mëngjesit, edhe siç isha dje shumë e mërzitur, vendosa që të bëj test tjetër sot në mëngjes, do mbajnë kontroll çdo gjë, dhe e bëra më në fund testin tjetër, edhe t'ju tregoj dole 2-3. Kështu që faleminderit Zotit, po rritet avash avash, tani bie që mund t'jem në javën e 5 shtatzanis. Ndërkohë dje, si që ja tregova nga video, kam marrë edhe këtë vajnke të mëja, e kam parë dhe goca që bëjnë vlog që e marrin dhe kanë dhënë review shumë të mira. E mora dhe kam filluar, jam duke e përdora që dje. Tani nuk e di do më thënë, po kam ca emocione, janë shumë mix emocionesh, edhe janë shumë të bukura vërtet. Mezi po pres shkoj të bëj ekon e radhës te ginekologu, në datën 15 janar, patjetër do ju marr me vete, mezi po pres ta postoj këtë vlogun, edhe nuk kam për video për vlogun tjetër fare, se nuk di çfarë të them, nuk e fshe dot këtë ndjesinë që kam. Kështu që nuk e di se si do veproj në vazhdim që do ju mbaj të fshet, por po mendoj që do filmoj sa më shumë, edhe këto video do të mbaj edhe do i postoj pastaj me vlogje të veçanta, që ja tregoj edhe juve. Besoj se me shumë mundësi këto video të mund të nxjerrin ndoshta pas 3 mujorit të parë, por mezi po pres, edhe jam shumë e lumtur, është një ndjesi o Zot e madh, është frikë, stres, emocion, gëzim shumë i madh të gjitha bashkë. Jam fiksuar edhe me këngë kështu tani, gjë vetëm këngë bebash. Gjithkohën, jam bërë shumë emocionale, enjoy edhe mbushën syt me lot çaj. Rri gjithkohën një gjë të kem që mërzitëm për një gjë, vë dorën ke barku, edhe mundohem them o bëbo për fajin tim, po stresoj bebin. E di që ndoshta janë shumë gjëra të eksagjeruara, por çdo vajzë që e ka përjetuar këtë ndjesim kupton. Edhe tani unë po e mbyll kamerën, se do i të shtrihem prap, edhe të fle pak gjumë. Ika, ciao, ju puç fort.
Mirëmëngjes goca. Sot është data 12 janar, edhe unë jam akoma me raport në shtëpi. Por, ja çfarë të bë ka baby. Ndërkohë po iki të reve se nuk e di, po më shfiksu keq fare sot mëngjes për ullinj edhe për lëng portokalle. Dhe kisha nga ato lëngjet e portokallet të mbyllura, por e doja bio. Tani këtu është shumë ftohtë, edhe është ngritë kudo, por dhe ja dalim, mendoj. Nuk kam arsye pse mos t'ja dal. Po ikit marrë ullinj, isha nuk rëzohem. Ndërkohë nipsi më i madh këtë periudhë ka qenë thjesht lëngu portokallit edhe ullinjt. Nuk e di, por më hajnë ullinj gjatë gjithë kohës dhe kam bler shumë dhe i mbaroj direkt. Shpresoj mos më ndëm. Ndërkohë ika se rruga është ngritës komplet dhe dorëzohem do bëjnë një pabër këtej. Shëndetje gocaja, ku jemi nga data 13 janar, edhe mua nuk më pritet. Do iki deri në një spital këtu afër që t'ju tregoj sepse kam ndërkohë shumë dhimbje barku. Edhe mendoj se mund të jetë nga infekcioni urinar, por të shohim se çfarë do na thonë. Ndërkohë rrugët këtu janë skandal, jam duke pritur këtu sepse rrëshket kudo. Ja t'ja tregoj pak se si jam bërë. Ndërkohë po pres këtu, jam me tuta gjumi. Edhe ja si janë rrugët kudo. Do vi burre këtu se këtu lejohet të futesh me makinë se është një garazh, edhe të më marri direkt këtu. Përshëndetje gocaja, ku jemi nga data 14 janar, edhe unë tani po filmoj vetëm për këtë vlogun dhe nuk kam filmuar ende për vlogun që postoj normalisht. Besoj se tani që kam postuar këtë vlogun e kuptoni arsyen pse nuk kam postuar për një kohë pak të gjatë tani në janar. Por fakti është ky që unë tani shumicën e kohës po mundohem të rinë në shtëpi dhe thjesht kam shkuar në spital për të bërë analiza ose diçka më tepër për shtatzanin. Shkova te spitali në Begedorf sepse nuk më prit data 15. Dje kisha një stres shumë të madh, nuk e di, kisha ndjesi të këqija plus që ngela në tualet, domethënë kisha një shqetësim shumë të madh për tualet. Nuk më kishte ndodhur asnjëherë, mund të duhet të ikja në tualet ndoshta mbi 15 herë brenda orës. Dhe thash, ok, po iki te spitali në Begedorf, të shoh edhe çfarë po ndodh me infeksionin urinar ose diçka, të shoh thash edhe për babyn, si është baby, edhe faleminderit Zotit, baby ishte mirë. Më kanë dhënë këtë letrën, edhe ky ishte fotoja e babyt, fotoja e parë. Ndërkohë ky ishte një kist që duhet të plaste më vonë, tha është normale në shtatzani, po baby ishte kaq i vogël. Nuk e di, e bëra foto edhe me telefon. Edhe nuk naqem duke e parë këtë foton, që është natën që mike në tualet, edhe ndërkohë më përpara, rria në telefon, shifja në një gjë që më kalon të pak koha dhe të më zinte gjumi. Ndërkohë, dje vetëm hapja foton në telefon që kisha, e shifja edhe lutesha vetëm që baby t'jetë mirë deri në fund. Ndërkohë, më doli infeksion urinar, të analizat e urinës, dhe mjeku më ka dhënë këtë mjekimin, këtë ma dha direkt në spital dje. Është kjo, ishte në formën e një bustine dhe duhet ta pjam brëm në darkë. Ishte vetëm një bustin, e pjem me një gotë ujë, nuk ishte shihet keqe. Tha është sigurt në shtatzani, nuk është problem, edhe e përdora. Ndërkohë më ka dhënë dhe një ilaç tjetër, po që unë nuk e kam marrë akoma. Për pres burrin që të vi nga puna dhe ta marrë ai, duhet ta pi një herë në ditë këtë për 14 ditë. Është ai ma shpjegoj kështu. Tu tani quhet D manoze, ma ka shkruajt Fyrno Fjercentage. Okej. Më ka shkruajt këtu emrin, ky është emri. Dhe ndërkohë këtë ilaçën do ta pi për 14 ditë, është në formë glukoze, por që nuk shkon në gjak, shkon direkt në fshikzën e urinës edhe të nxjerr të gjitha mikrobet që ke brenda. Shpresoj që çdo gjë do shkoj mirë. Ai tha, unë sipas javëve i binte të isha në javën e 8,
por nga PCOS-ja më tha që ti je 5 javë e 5 ditë, kështu që nga që bëra dhe ekondje edhe pash edhe doktorin pëlqeu jashtëzakonisht shumë, ka shpjeguar çdo gjë me detaje, ka qenë vizita diku te 1 orë mos gabojnë te dhoma e mjekut dhe çdo gjë ishte me detaje, ishte me vërtet i përkryer. Për këtë arsye unë e shtyva vizitën te ginekologu im, e kam lënë me datën 22 janar tani, mendova që të paktën të kem hyrë në javën e 7 dhe shpresoj që te vizita e radhës të ngjoj edhe rajet e zemrës bebit. Unë tani këtë vlogun do ta mbyll këtu, edhe ndërkohë këtë vlogun mezi pres ta editoj, por do vazhdoj do filmoj ndërkohë edhe besoj se tani që do ta kem hedhur këtë vlogun, do jetë muaj mars, kështu që ju uroj një pranverë sa më të bukur, t'ju uroj që tani, edhe uroj që deri atëherë të kemi shkuar edhe 1000 subscribers. Ju që nuk keni bërë ende, më bëni subscribe edhe ta kemi bashkë këtë rrugtimin. Unë normal këtë pjesën e këtij vlogu po e bëj më shumë për vete që të ngelin kujtime në çdo moment, sepse ndryshe është kamera kur ti filmon dhe i poston dhe ngelin aty. Kam porositur edhe një libër për gjatë shtatzanis, ditare shtatzanis, te Marinela Mamia në Instagram, dhe mezi po pres që të më vi ky libri, edhe madje ajo po më thoshte prit edhe pak, nëse sapo e ke zbuluar që je shtatzane, i thash jo, nuk dua të pres sepse nuk dua të mendoj asgjë të keqe, lutem ma nis. Dhe mezi po e pres, por normal ndoshta do ketë pak vonesa nga që sapo ka lindur babyn e vet, Arborin, edhe tani do presim. Arbori tani do jetë rritur, do e këtë shkuar një 3 muaj. Kështu që tani vazhdojmë rrugën më të bukur në jetë. Nuk e di, domethënë është një ndjesi që kur merr vesh që e ke mirë, kur e sheh aty neko, kur sheh që çdo gjë po shkon në rregull, nuk e di, kur e shifja aty neko dje, gati më mbusheshin syt me lot, edhe mendoj që ekoja më emocionuese do jetë me datën 22 janar, por do shifemi bashk prap. Te vlogu i radhës. Besoj se këto vlogjet nuk do i vonoj shumë nga njëra tjetra, kështu që mirëpafshim edhe shihemi në vlogun e radhës. Ciao!